Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Isim Berisha, ka akuzuar kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, se ai përket pretendimeve të tij për tentimat e datit të raportuar nga kreu i qeverisë kosovare, të cilat i shuajti viktimizim para elektoratit të tij në luftën kundër Serbisë. Duke folur për raportimet e tij, Berisha ka thënë se BDK-ja do ta propozojë hetimin parlamentar në këto pretendime. Sipas tij, Kurti po përpiqet të krijojë armiqtë të brendshëm për shkak të dëmeve që ja ka bërë Kosovës në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Sipas tij, këto veti janë të diktatorëve, autokratëve dhe regjimeve komuniste. Ne duhet të ngrejmë një komisioni timor brenda parlamentit që bojëton këto pretendime të kryeministrit. Kjo është shumë e rrezikshme. Kjo nga kompleksi i pozicionit të tjerë në raport me Serbinë dhe Vučić në Avolin, skenarëve që kanë krijuar për të destabilizuar Kosovën nga thënë Berisha. Berisha shtoi gjithashtu se tentimi për atentat do të ndryshonte tërësisht agjendën e kryeministrit. Nëse do të kishte tentativa të tilla, shërbimi inteligjent do i kishte kapur me kohë. Ai nuk e bën publike në media, unë njoh natyrën e funksionimit të shteteve. Është strategji viktimizimi të dëshmojë para elektoratit. Shikoni sa patriot jam unë, çfarë po i bëj Serbisë, sa duan të më vrasin, ka deklaruar ai. Ministria e Punëve të Brendshme në Maqedoninë e Veriut ka mohuar se ka patur tentim atentati ndaj kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në vizitën e tij në Shkup.